dhe do t'ju pëlqejnë shumë variante që ka atje, produkte të ndryshme për kuzhinën, por jo vetëm. Faleminderit që na ndoqët, takohemi nesër përsëri në Shije Shtëpie. 2026 është koha kur do të bëhet historia. Kur tre kombe dhe 16 qytete do të bashkohen si një mikpritës i vetëm. 2026 Kupa e Botës po vjen ekskluzivisht në Klan. Replay atë që do. Elka, cilësi pranë jush. Shijo ditët e kursimit në Alp Market. Zog i freskët fshati Driza 1 kg 349 lek. Vezë Beata paketim 6 kokrra 1 plus 1 falas 150 lek. Komal Mortadella 1 kg 549 lek. Djathë lope 1 kg 449 lek. Kos frutash Müller 500 gram 199 lek. Ton RT 80 gram 79 lek. Makarona Divella 65 lek. Salcë me borzilok Cirio 129 lek. Fruit Top 330 ml 49 lek. Shampo flokësh Ultrex 239 lek. Zbutës rrobash Kokolino 68 larje 349 lek. Ofertat janë të vlefshme deri më datë 24 prill. Alp Market, gjithçka për ju. Anlayınca benim ağzımı burnumu kırdı vazgeçirmeye çalıştı. Beni. Timuri shkon të përballet me Saimin dhe është thellësisht i tronditur nga sekretet që mëson. Zülfikar herhalde Muharrem'den şüphelenmiş olacak. Allah kahretsin. Hem Muharrem'i Si do të shkojë tashmë marrëdhënia e Zaferit dhe Timurit? Zaro ağa iyileşmiş. Babam iyiymiş. Zaro ağa kurtuldu. Devrilme sakın. Si është gjendja shëndetësore e Zylfikerit? Abi, bana bir yol göster. Bana bir akıl ver. Sot në Trashëgimtari, serial dramatik, premierë ekskluzive në Klan, ora 16:05. Balkan Sea Fair është një platformë ku të gjithë aktorët e industrisë mund të takohen, duke tërhequr edhe të tjerë. Dhe kjo është thelbësore. Fondamentale. Gjithçka filloi me babain tim, ideja ishte e tija për një pasion të madh për lundrimin dhe një përkushtim shumë të madh që deri sot kemi 10 vjet që prodhojmë skafet Liburn. Zero milje, çdo të diel, ora 11 e 11. Në Klan. Zero milje mundësohet nga Optika Shqiptaro-Gjermane. Beni öldürmeye çalışan adamın oğluyla mı evlendin? Si do të shkojë takimi i Boranit me Zerinin dhe Bırakın Shahinin? gelsin babasının bıraktığı yarım bıraktığı şeyi tamamlasın. Gel. Ne, ne suçu var? Niye sen bütün acını milletten çıkarıyorsun? Sen karışma. Boran. Çfarë vendimi do të marrë Zerin për veten dhe fëmijën që ajo pret? Tamam. Valla. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Si do të shkojë gjyqi i divorcit të Xhihanit dhe Alias? Anlaşmalı boşanma talebiniz devam ediyor mu? Herhangi bir baskı altında mısınız? Okudum, anladım, imzaladım. Boran më në fund takohet me djalin e tij, por ky ribashkim nuk shkon ashtu siç ai e kishte pritur. Sonte, në Qyteti i Largët, seriali i rekordeve në audiencë, premierë ekskluzive në Klan, ora 18:20. Qyteti i largët mundësohet nga Prima, Erzeni dhe Birra Vatan. Be like no other. Kruasanti ka vetëm një emër. Belino, tani dhe me shije pistakjo. Elka, cilësi pranë jush.